Berisha. Fitore, fitore, fitore. Mi mbrëma të gjithve. Sa shumë jemi? A jemi bashk? Të gjithë jemi bashk. Kush thot që Partia Demokratike nuk është e bashkuar? Ata që nuk e duan Partinë Demokratike. Ju jeni Partia Demokratike. Antarët, simpatizantët, votuesit. Ju jeni PD-ja. Absolutisht. Prandaj, kështu të bashkuar ne të luftojmë për demokracinë në Shqipëri, për të drejtat tona, për të drejtat e qytetarëve, për lilit, për vlerat. Dikush thot, po protestojmë se nuk na lënë të hyjmë në parlament. E punë e madhe. Ata kërkojnë të izolojnë dhe kanë izoluar liderin tonë, kryetarin e Partisë Demokratike, Sali Berishën. Dhe të dashur miq, ne këtu jemi. Sali Berisha fizikisht nuk është me ne. Ne do shkojmë tek ai, ta përshëndesim atë te rruga e shpresës, të gjithë atje te rruga e shpresës, përpara te rruga e shpresës. Faleminderit. Demokrat